Ne do të shkojmë në një lidhje direkte në qytetin e Elbasanit. Pasi atje duam t'ju prezantojmë me gruan me duar të arta. Është Rabie Spaho, që është nga ato grane e Elbasan, që me plot gojën e meriton t'i thuash se i ka duar të arta. Prej më shumë se 45 vitesh, ajo që ndiz kostumet popullore nga gjitha trevat e vendit. Në shtëpinë e saj mund të gjesh gjithë Shqipërinë, por më shumë dhe me më shumë zemër, ka sigurisht ato të rajonit të Elbasanit, edhe pse në fakt si nuse është e ardhur nga Kosova. Ne na pret në lidhjen direkte në Elbasan bashkë me Rabien edhe Bruna Kërçyku, e cila është gazetare e Top Channel, për të na treguar më shumë se çfarë ndodh sot, pikërisht dhe në kuadër të ditëve evropiane të trashëgimisë kulturore, gjatë të cilave sigurisht e gjithë vëmendja do të shkojë tek këto punime edhe të gjithë ata të cilët i dedikohen punimeve që deri diku trashëgojnë vlerat kulturore të Shqipërisë. Mirëmëngjes Bruna, mirëmëngjes Zonja Arabia. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Ori, mirëmëngjes Isli. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni me ne sot. E pra, si që thatë, në kuadër edhe të ditëve europiane të trashëgimisë kulturore, ne nuk mund të vini më bukur se kaq duke pasqyruar një pjesë të rëndësishme, por edhe shumë të bukur të traditës. Megjithëse kemi fatë që Rabien e kemi nuse nga Kosova, nuk e kemi Elbasanase, ajo ka sjellë për shumë e shumë vite. Për gati 50 vite me radhë, kostume popullore të zonës së saj sigurisht, por edhe të gjitha zonave të Shqipërisë. Rabie, prej sa vitesh punoni ju? Pak a shumë ne bëra një prezantim të shkurtër, nga e keni mësuar, si erdhi kjo dëshirë? Unë kam gati 28 vjetë që merrem këtë punë. Ma ka të ashejuar nëna. Kur u martova, kisha dhe vjerën. Punon të dhe ajo, po bashkë punum dhe më zorën një diçka më të bukur akoma, si mas kohës. Që këshu unë kam të rëshiku, kam vetë që punoj 28 vjetë. Kam filluar, i kam të rëshiku të ashti unë edhe të qupave të mija. E kanë mësuar edhe vajzat, edhe pra vajzat. Ju po e lini? Jo. Ditën që po i lini të rashgimin. Po i lej të rashgimin, që të jemi, që ta kenë, se dhe ato janë të resot, e kapin dhe më shpejt, e bëjnë edhe... Kurse unë për vete nuk e le. Nuk e le. E kam pasion, e kam me dëshirë, dua kënaqje për një diçka që e bëjnë. Por është një punë e vështirë, le të themi, janë disa detaje që ndoshta... Janë shumë të vështira, të Elbasanit janë shumë të vështira, po duhet që me sakrificat të dali. Në fakt, ne në kraun ton kemi kostumet e Elbasanit, është kostum... I burravet, edhe kjo është e gravet. Qerdhen grat e kanë jo të rumbullakët. E kanë drejshkanqe. Çfarë do të thotë qerdhja? Qerdhja do të thotë një përpashje që hidhet, i thonë qerdhe. Kështu i thotë Elbasani. Edhe behet drejtkanqe. Edhe hidhet me cepa, edhe hidhet kështu. Jo me cepa këtë dali rumullakët, si që kanë bëjnë tashi për shpejtësi. Po traditën e vetë e ka kështu. Rebie, në fakt, a kërkohen këto kostume? Po, edhe kërkohen. Kam qurë dhe jashtë shtetit, në Australi, në Amerikë kam qurë, vete me porosi. Se nuk e shefish, këta punosh një diçka, këta mbash aty. Çdo gjë për shembull me porosi. Kanë dëshirë i përdori në përdasma, apo janë kryesisht emigrant? Jo, këto janë që jetojnë në Australi, në Amerikë, jetojnë në Gjermani, po ashtu. Po, janë me origjinë shqiptare edhe e duan për traditë. Ja qoj nusës peshqesh në paj. Pa atë nusja nuk. Bruna, sa kohë duhet Rabies për të bërë një kostum dhe për dalë? Kostumi më vështirë është i Elbasanit, shumë i vështirë, dhe i Tropojës. Ka shumë, ky është i Tropojës, po nxjerrin vetëm një pikë. Ne kemi një pjesë, Isli do qëndroj vetëm 2 sekonda tek pyetja ime. Kjo është një pjesë e kostumit të Tropojës. Vetëm shikoni se sa detaje, ngjyra, këto janë gurza të vegjël, sa e vështirë. Do numërohen 1 me 1. Sa ko ju duhet, le themi, për të bërë vetëm këtë shami? Vetëm këtë shami e pakta do 1 muaj. Oh, shumë, goxha. Pun. 1 muaj, pun. Vetëm kjo.
përveç se që janë dhe jelekët edhe këmisha janë komplet me rruza. Edhe gjerdanat po me rruza. Këto të tropojës goxhatë rënde. Jo, mos e kalo Bruna, mos e kalon nga Elbasani se ju ngeli juve pjesa e më të komplikuarve, më të vështirëve. Mos e kalo. Sa i shkon Bruna, sa i shkon. Po më e vështirë thotë Rabia. Më e vështirë është fija e arit që punohet me dorë. Sa vete i gjithë kostume, pra në kohë, sa do ti ta qëndisësh, ta punosh të gjithë një kostum? Le të themi të Tropojës apo të Elbasanit? E Elbasanit kushton rreth ke 1 milion që. Në kohë, në kohë. Në kohë, kohë, sa kohë të merë? Ajo më merë gati ke shkon ke viti. Një vit, me dorë. Për të punuar një kostum. Një muaj, është e gjitha me dorë. Me dorë. Kjo justifikon edhe çmimin, për ta kuptuar më shumë. Që kështu të shkon një vit. E pak të maksate, po marim 1 milion qin. Po, edhe më shumë zënja Rabie, mirë do kishe për ta kushtoje. Edhe më shumë thot, ori ta vlerësoje si çmim, mirë do ishte, sepse është një punë mundim shme shumë. Faleminderit shumë, por ne i pa e rami qikëshi më pak mos të trejme njerëzit. Pa, po, e rëmbulla kosi të 1 milion qin. Jo, më besoj që njerëzit të tila... Të tila kostume i kanë në tradit dhe bëjnë për dëshirë. Dëshirë, ja vlen gjithë kjo punë? Ja vlen. Duk është një gjithë shumë e bukur. Vish një kostum popullor edhe shqipe që ndryshimi dhe madhesh. Ne një ndryshim, një pamje tjetër. Rabie, edhe diçka tjetër. Por ruhet tradita, sepse të ralla janë zonjat si ju që vazhdojnë e punaj. Tradita ruhet. E duan të rinjë? E punojnë të rinj? Të rinj, tashi, unë me mendimin që kam bërë një kërkes ke Ministria e Kulturës, që duham të hapim, mendimin, që të hapim ke shkollat, të hapim një kurs të nivet, se që ka qenë, kursi, një orë në dit, një orë në dit, që të mësojnë dhe fëmijet, të qëndisin. Të qëndisin. Se i hynë vetë qefi, i një rruzë. Pse kur vete në dyqane kërkon një diqka, thotë mami, ajo është e bukur se ka një rruzë. Po ta qepi vetë atë rruzën, ka shumë dëshirë që edhe ajo ta veshë. Rabie, çfarë është makina qepse për ty, përveç një vegël? Është jeta ime. Është jeta ime, nuk e di sa herë që këthehem e rrëtullohëm, Malaj punën dhe vete e kërkoj dhe po. Bruna, ishte fantastike. Shëndosh, i them edhe makinës, o zot. Jo, të kalosh ai shumë kohë me makinën qepse s'ka diskutim. Bruna pyete pak zonjën Rabia, a ka ndonjë mjet të vjetër? Ka ndonjë mjet vjetër të qindistarisë të trashëguar për shkak se është kaq i apasionuar dhe flet me këto terma. Keni diçka të trashëguar? Ju e doni kaq shumë, e dashuroni, them unë, profesionin. A ke diçka të trashëguar, qoftë nga nëna, nga të parët tuaj, diçka që ruan me fanatizëm edhe sot? Kam Gjergjefin. E ma ka punuar babai im, Gjergjefin, e kam e sot e kësaj dite. E kam palosur, e kam bërë për qefë. Po nuk kisha mundësi që ta merja. Po e kemi ne në fakt, ju keni pamje që ne në një intervistë të më parshme me zonjën Rabie kemi Gjergjefin që është shumë i vjetër, është rreth 100 vjeçar. Por i ruajtur me kujdes dhe shumë mirë. Rabie e ruan me fanatizëm. Rabie, një gjë problematike janë fijet, materialet, si e bëni, pra kuj porosisni, është një cilësi si që duket shumë mirë. Ju si e bëni për të sigurur? Një gjë nuk marë këtu, të them të drejtën, se kanë ndryshur, kanë hyrë gjera kineze, edhe është një material që nëzihet, kurse kë nuk nëzihet. Asë nuk lëshon boje? Absolutisht. Kjo është një gjë që ruhet laje, bëj çfarë të duash. E bie sa jeton një kostum i tillë? 100 vjet, vetëm po ditë ta mbash. Po s'dite. Ori. E dashur. Po kjo kukla nuk të pëlqen? Më pëlqen shumë, më pëlqen të gjitha kostumet në fakt edhe
Nuk e di, po e mendoj seriozisht që ndonjë ditë edhe ta provoj vetë atë ndjesinë që zonja Rabiena e tregoi shumë qartë që përjeton tek sa vesh një kostum. Bruna, ne kemi filluar bën gati për pajën e orit, kështu që ne kemi veshur, është bëhesh zonjë grua, do t'ja çojmë orit në paj, pikërisht. Po, një kostum. Kurse këto kukullat janë po ashtu të kërkuara, zonja Rabie? Po, të kërkuara. I kërkojnë dyqanet, që shesin gjëra artistike, edhe i blejnë edhe njerëzit kam mos i edhe turistët i marrin shumë. Dhe në fakt ato kukullat që kanë ide ideale për dhurata. Të gjitha tredhat e Shqipërisë. Kështu do të të martojmë ty. Me kostum popullor. Dëgjoj Bruna se unë jam martuar. Po ma bën për pak edhe po mendoj tani për ndonjë shpërblim për ty. Kostumi popullor, shiko. Një kukull të vogël e kemi veshur dhe shisa e bukur duket. Mm-hmm. Po ti veshi njeriu? Po, edhe më bukur do duket. Është një art shumë e bukur. Zonja Rabie, unë uroj në fakt që të gjithë ta kemi me kaq pasion se sa e ka Rabia. Bruna, përqafoj zonja Rabie nga net, përqafoj edhe në ty që ishe këtë mëngjes me ne në këtë lidhje, edhe shpresoj që sigurisht edhe ne ju përqafojmë fort ditë të mbar. Gjithë të mirat. Ditë të mbar dhe ju lumshin duart. Mirupafshim.